Qeveria do të përfshijë edhe bashkitë në procesin e legalizimit të ndërtimeve pa leje. Vendimi u komunikua kryebashkiakëve të vendit nga kryeministri Edi Rama. Sipas vendimit, bashkitë do të duhet të hapë një zyrë ku do të ofrojë qytetarëve gjithë asistenca për dokumentacionin e nevojshëm për legalizimin dhe më pas ky dokumentacion do t'i përcyllet Agjencisë Shtetërore të Kadastrës për të vijuar me procedurat e mëtejshme. Është vendosur që bashkitë të përfshihen në proces. Bashkitë që kanë intensitet të madh pune për të bërë, duhet të ndërtojnë stafin, duhet të jenë në komunikim të vazhdueshëm me ministri, i cili do të jetë krye koordinatori i kësaj pune, për të koordinuar bashkitë, kadastrën, akshin. Rama kërkoi angazhimin e kryebashkiakëve që puna në këtë drejtim të përshpjetohet duke nisur nga muaji shtator. Megjithatë, jo të gjithë kryebashkiakët ishin dakord me rolin asistues të bashkive. Mund të bëjmë disa dispozita detyruese ku bashkia merr përsipër, por ama ato që adreson bashkia, a shkoja do të shkojë si prioritare, jo si kështu, sepse ja don evazive kjo punë. Ne kemi një rol honorifik aty, duhet vendosim, po këtë do vendosim e sa do të jetë numri i njerëzve, apo do të jetë fleksibël nga bashkia në bashki. Edhe nuk e i qartë, sepse u qove vetëm se doli emri, se si që i përgatit. Si zakonisht. Po, këto janë të gjitha të sqaruar dhe unë e thash, këtë proces do të udheqi bashkia, nuk do të udheqi kadastra. Dhe do të jetë bashkia që do të vendosë prioritetet, do thotë, ky është grupi prioritar. Një tem tjetër që u diskutua nga Rama me kryebashkiakët ishte edhe turizmi, ku ngriti shqetësim mbrojtjen e mjedisit nga mbetjet urbane.